shëndetësia falas, koncensionet, si janë ndërtuar dhe si do të funksionojnë ato, koncensioni për sterilizimin dhe hemodializa, sa kushtojnë ato, një udhëtim i shkurtër në botën e koncensioneve në shëndetësi, shëndetësia 2 vjet e gjysmë pas qeverisjes së socialistëve. Sot, në 20:45 në Ora News, Shqipëria e sëmur nga koncensionet, të pa ekspozuarit, një emision nga Ylli Rakipi.